të dyja do të akuzonin njëra tjetrën dhe kuptohet që kjo do të ishte një fatur shumë e madhe edhe për stabilitetin e vendit, edhe për besueshmërinë e vendit dhe do ta përshkallëzonte akoma më tej atë krizë e cila vetëm në interes të Shqipërisë nuk ishte, e cila vetëm në interes të Kosovës nuk ishte, edhe të shqiptarëve në rajonin ton nuk ishte. Unë për korrektes me ju mund t'ju them që ditën e shtunë përpara se të merrej një akt të tillë, të cilin e mora pasi u njoha dhe me dokumenta të rëndësishme shtetërore sekret për rrezikun që manifestimi 8 qershorit mund të përdore nga individ caktuar për të djegur kuvendin e Shqipërisë. Njëkohësisht në këtë moment unë mund t'ju them me përgjegjësi të plot që kam bërë aktin më të mirë të mundshëm, e kam pasur të pamundur të thras një tryezë, sepse si mund të thrisej një tryezë që e kisha thirrur vazhdimisht duke kërku të dy palve, njëri të tërhiqej nga mos diskutimi i shtyrjes zgjedhjeve vendore, pra të 30 qershorit, për të krijuar mundësi opozitës përfshije, dhe tjetrit për të tërhequr nga kushti për të mos ulur me kryeministrin aktual, atëherë padyshim që kur të dy palët në vlerësimin tim kishin një marrëveshje për konfrontim, ishte detyra ime si president i Republikës për të evituar pasoja të cilat do t'i vuonin qytetarët shqiptar, për të dhënë mundësi të dy palëve të gjykonin më me qetësi, të reflektonin, dhe për këtë qëllim unë kam nisur me njëherë diskutimet. Ju mund të pyesni edhe alatin tuaj si shumit, zotin Milo, me cilë jam takuar dyherë, jam takuar edhe pas fuqizimit dekretit dhe kam kërkuar të diskutoj me kryeministrin, me udhëheqësit e Partisë Socialiste për të rënd akord sa më shpejt për të organizuar zgjedhje gjithë përfshirëse në një datë të re sa më të shpejt. E kam takuar përsëri zotin Milo edhe përpara se të caktohet 13 tetorin me dëshirën për t'i sqaruar aty, po përmes ti sa të ishte mundur edhe përfaqësuesve të Partisë Socialiste arsyet dhe qëllimet pse u caktua data 13 tetor, e cila sigurisht që kishte një bazë objektive në vlerësimin dhe në përzgjedhjen e saj dhe nuk ishte thjesht emocionale. Kështu që këto mund të ishin disa nga sqarimet për pyetjet, se ndoshta dhe duke qenë 4 pyetje bashkë, po që se nuk kam dhënë një përgjigje për në një detaj, jam i gatshëm për të përqendruar përsëri. Faleminderit. Po faleminderit zoti president. Ju lutem koleg, pa dashur të ndikoj në lirinë e pyetjeve që ju mund t'i parashtroni presidentit të Republikës, lutem fokusohuni tek objekti i hetimit sipas vendimit të kuvendit, i cili në fakt në thelb ka çështjen e kompetencës kushtetuese. E ka presidenti i Republikës të kompetencë apo nuk e ka? Dhe jo jashtë objektit të hetimit. Po zoti Valteri e ka kërkuar pyetjen. M'falni fjalën. Mirëdita. Nderuar president, shkurtimisht dua t'ju bëj një hyrje, sepse e dëgjova me shumë vëmendje të gjithë fjalën tuaj dhe do ta marr tek pjesa e parë. Cili neni kushtetutës jep drejtën të anulloni datën e zgjedhjeve të vendosura nga ju me një datë tjetër kur të doni pa asnjë argument objektiv? Dhe nëse ju gjatë gjithë kohës na argumentuat që do të kishte përplasje civile, rrezikoni antarësimin, në kushtetut nuk thotë që presidenti nuk mund ta anulloj datën e zgjedhjeve në rast se presidenti e presupozon ose e hamendson një konflikt të ngjashëm. Dhe këtu thuhet gjatë gjithë kohës dëgjova që thoni që nuk mund ta ul palët. Ju jeni presidenti i Republikës dhe jeni kryetari i shtetit dhe përfaqësoni unitetin e popullit. Në rast se nuk arrini do të ulni palët politike ku keni 30 vjet që e bëni çorap të vend,
Atëherë, mendoj që ata nuk ju marrin seriozisht dhe ju kotëse e ushtroni këtë detyrë që keni. Përsa i përket zgjedhjeve të 13 tetorit, nëse zgjedhjet do të bëheshin në 13 tetor, që nuk ka asnjë shans sepse kanë kaluar gjitha afatet ligjore për zhvillimin e zgjedhjeve, a do t'i quani ato legjitime, kur Partia Demokratike ka deklaruar se nuk do të marrë pjesë në të zgjedhje. A kanë ne në kushtetut që thotë që presidenti mund ta anulloj dhe ta çdekretoj datën e zgjedhjeve, sepse, si që thatë në fillim, kushtetuta jonë nuk lë shumë vënd për interpretim dhe është një kushtetut e qartë, e zeza mbi të bardhë, vetëm me çmendurira të tilla mund ta interpretojmë dhe t'i japim ngjyrime të tjera. Faleminderit. Po faleminderit zoti Valteri. Para se t'ja kaloj fjalën zotit president, ju lutem të jemi të respektojmë etikën dhe rregullorën e kuvendit dhe jo më kot ju thash që të përqendrohemi tek strikt tek objekti i hetimit dhe tek çështjet e kompetencës kushtetuese të presidentit në raport me caktimin e datës zgjedhjeve vendora ose ato politike. Gjithsesi, zoti president, përgjigje për kolegun Valteri, për pyetjet e kolegut Valteri. Së pari, përgjigjet i dhash më parë, po kuptohet që parlamentarizmi është edhe eksperiencë, është edhe përvojë. Ajo që mund t'ju them të gjithë deputetëve është se kushtetuta tërësisht ja lejon presidentit të ushtrojë kompetencat e tij për të nxjerrë dekrete në bazë të institutit të shfuqizimit, që është institut mjaft i rëndësishëm i së drejtës. Presidenti ka nxjerrë një dekret për shfuqizimin e datës 30 qershor, jo për shfuqizimin e zgjedhjeve, po për shfuqizimin e datës për të krijuar mundësinë për të caktuar në mirëkuptim dhe në dakordsim një datë të re në mënyrë që të ketë zgjedhje sipas përcaktimit të qartë edhe të gjykatës europiane të Strasburgut dhe jo të ketë votime sikurse Shqipëria ka patur për 45 vite me radhë. Po kështu, përveç aspektit kushtetues detyrimeve ndërkombëtare dhe gjithçka tjetër që ju thash, janë disa president, masi më se hapë vetë 2 ore, këtë të hapë. Janë disa president të Republikës Shqipërisë, të cilët kanë vepruar në i mënyrë të tilë, apo të ngjashme, për shkak të rrethanave, për të stensionuar situatën dhe për të garantuar përfshirjen e opozitës në zgjedhje të përgjithshme apo vendore. Natyrisht që kjo është çështje për cilën këtu ka dhe deputet me eksperiencë që mund t'ja shpjegojnë kujdo tjetër. Po mund t'ju them që precedentin e parë në këtë drejtim e ka krijuar në vitin 1991 Ramiz Elia, i cili ka shtyrë zgjedhjet me dy muaj, pikërisht për t'i dhënë kohë dhe për t'i dhënë mundësi opozitës që sapo ishte krijuar dhe kërkonte rrëzimin dhe përmbysjen e tij që të merrte pjesë në zgjedhje dhe të kishte një kohë të mjaftueshme për t'u përgatitur për këtë çështje. Ktu është edhe i fotografi historike e ditës më të rëndësishme në historinë e Shqipërisë mas 29 nëntorit 1924, ku fati e solli që t'isha edhe unë, në emër të gjithë lëvizje studentore dhe poplit shqiptar, ku i kërkuam Ramiz Elis në atë kohë pluralizm politik, dhe ku ai jo vetëm e pranoi pluralizm politik, por edhe me dekretin e tij për shtyrjen e zgjedhjeve, për në 31 mars 1991, tregoi që të gjithë duhet të vijeshin në shërbim të pluralizmit politik një herë dhe për gjithmonë.
Kështu që mendoj se është e tepërt, se s'dua të përmend fjalë tjera, përveç argumentave kushtetuese, përveç argumentave ligjore, përveç argumentave të sigurisë, përveç detyrimeve të padiskutueshme ndërkombëtare që burojnë nga marrëveshjet ndërkombëtare që Shqipëria ka, ti kërkosh një i studentit të dhjetorit në detyrën e presidentit që të kryoj apo të shërbej, apo të pranoj, apo të hesht mas 30 vjetësh të kthimi i një precedenti tjetër të zhvillimit të zgjedhjeve me një kandidat si një herë edhe një kohë. Faleminderit.